Shpesh diskutohet për zgjidhje të reja inovative që mund të çojnë në rritjen e biznesit tuaj aktual ose hapjen e një biznesi të ri. Fatkeqësisht duhet shumë më tepër se një ide inovative për të nisur një biznes të suksesshëm sot. Disa nga elementët shtesë janë kritik dhe shpesh anashkalohen në pasionin tuaj për të ecur përpara shpejt. Vetëm zgjidhje dhe shpikje nuk bëjnë biznes. Gjeni prova të tregut të klientëve që janë të gatshëm të paguajnë për një zgjidhje. Në fakt rekomandohet që së pari të kërkoni për problemin në vend që të krijoni një zgjidhje në kërkim të një problemi. Jini të fokusuar tek klientët dhe jo të fokusuar tek teknologjia. Inovatori vetëm mund të parashikojë apo të ndërtojë një prototip inovativ, por duhet një ekip për të ndërtuar zgjidhjen në një biznes. Duhet të krijoni një ekip dhe partner të përkushtuar dhe të angazhuar për marketing dhe shitje, si dhe prodhim dhe shpërndarje. Ju nevojitet një model biznesi që ofron një kthim fitimi të mirë për ju dhe ekipin tuaj, rritja fatgjatë dhe vlerë për klientin tuaj dhe që ju dallon nga konkurrentët. Shitjen nën kosën nuk e bën këtë, as dhënia falas dhe shpresa për ta kompensuar atë në vëllim. Kushtojeni vëmendje tregut. Supermarketet e suksesshëm janë gjithmonë duke analizuar reagimet e tregut. Janë të shkathët dhe janë të shpejtë për të bërë korrigjime ose për të ndryshuar drejtimin dhe fokusin e tyre. Nëse gjërat nuk po funksionojnë, ata rikuperohen shpejt pas një dështimi, mësojnë nga gabimet dhe nuk dorëzohen kurrë. Shumë startupe dështojnë për arsye se heqin dorë shumë shpejt. Ndërsa kosta e fillimit të një biznesi të ri vazhdon të ulet, sfidat e tregut në fakt janë rritur për shkak të aksesit në mbarbotën e internet dhe komunikimit të menjëhershëm që përshpejton ritmin e ndryshimit dhe teknologjisë. Prandaj duhet të analizoni mirë tregun përpara se të hidheni në veprim.